Ky është Fatbard Omeri, 65 vjeç nga Durrësi. Prej më shumë se 30 vitesh ai ka ushtruar profesionin e polumbarit në forcën e sigurisë portuale. Dhe pse sot është në pension, Fatbard tregon se nuk i ndan asnjëherë pajisjet e polumbarit dhe se vazhdon të zhytet pavarësisht temperaturave të ulta. E ushtoj që mbas 90, nga 92 jam bërë polumbar. Kam punu shofer dikur, kam bërë trenime edhe individuale. Kjo ka një vetit veçantë, zhytja që do t'jesh i qetë. Mos kalosh në orë feri, kalon në orë feri, fillon bën veprimet pa kontroluara, kështu që humbet mund mbash edhe jetën. Ai shprehet se ka marrë pjesë në rreth 25 operacione të emergjencave civile. Kemi zhytur për mbytje edhe për kontrole të ndryshme në portit. Ka qenë dhe shikimi minus 0 që është pa mundur. E kam pasion, detin e kam pasion që fëmi me fjell, edhe nuk më në të rritë do të pa detin. Rri pa bukë dhe pa detin jo. Por ndërsa Fatbardi thotë se do të ushtroj sportin e zhytjes, deri sa të mos ketë në fuqi, shumë të rinj preferojnë që të mos e zjedhin këtë profesion. Referuar të dhënave në qarkun e Tiranës e atë të Durrësit, janë rreth 150 zhytës, pjesa me madhe të cilve amatorë.